Zoti Camaj, në cilat vende në fakt e pret të ketë non grata të tjerë? Nuk kam specificitete për cilat vende, por besoj që do të dalin edhe të tjerë në rajon, sigurisht në Ballkan Perëndor do të ketë disa vende të cilat do të dalin së shpejti. Qartë, të ndalemi pak tek destabiliteti që ka krijuar në fakt lufta në Ukrainë. Disa ditë më parë, një gazetare ruse është shpallur non grata në Kosovë për 5 vite. Mendon se ka ndikim në momentin që flasim Rusia në Kosovë në destabilizimin e vendit? Po, sigurisht këto lëvizje të cilat i shohim dhe në Ukrainë dhe në Mezhër janë një farë paralajmërimi se si bëhen këto destabilizime edhe në Kosovë. Ne shohim me shumë shqetësim situatën në Kosovë, në veri të Kosovës, në veçanti, ku përmes lojrave të cilat bëhen politike me origjinë edhe ndoshta edhe nga Moskva, po sigurisht edhe nga Beogradi, për të destabilizuar vendin dhe për pikrisht kjo piknisje, piknisje e këtij ligjit është i rëndësishëm sepse merret me integrimin të gjitha vendeve dhe në shkruajtjes të këtij pikë ata të cilët në shkruajnë në këtë, domethënë edhe Serbia dhe rajonet tjetër, domethënë Shqipëria, Kosova dhe gjithë rajoni i Ballkanit Perëndimor, do të jetë rëndësishëm sepse këtu e shohim një mundësi që ta parandalojmë atë influencë që vjen përmes Rusëve dhe përmes Beogradit natyrisht. Qartë, zoti Camaj, të falenderoj për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Të urej punë të mbarë. Ju faleminderit, ishte kënaqësi.